Të pak të 10 persona u shëgjërua në policinë e Shkodrës pas vrasis së 20-veçarit Fatos Ferracaku me zditën e sejntës në qëndër të qytetit, ku mbeti plagosur edhe miku i tij Fatmir Mehaj. Në mesin e të shëgjëruarve janë edhe pjestar të dy prej grupeve të njohura kriminale në qytetin e Shkodrës. Policia po jeton në disa pista mbi ekzekutimin e 20-veçarit, por ajo ku janë përqendruar hetimet lidhet me informacionin që Ferracaku mund kishte mbi vrasjen e kushëririt të tij, si dhe për disa krime të tjera të ndodhura kohë fundit në Shkodër. Një tjetër dyshim është se atentati mund të ketë lidhje me eksplozivin që është vënë më parë në lulëzim kullës, ku ai mbeti i plagosur rënd. Sipas grupit hetimor, vendi ku ndodhi ekzekutimi i 40-vjeçarit dhe atentati i lulëzim kullës janë fare pranë. Vrasja ndodhi në një zonë të mbipopulluar, por atentatorët ishin kujdesur që identifikimi i tyre të ishte gati i pamundur, pasi mbanin skafandra në kokë. Në drejtim të 40-vjeçarit, i cili ndroi jetën në spital, është shtyllur me një pistolet, ndërkohë që në vendin e ngjarjes janë gjetur 8 gëzhoja. Viktima ka marrë 4 plumba në kokë, ndërsa i plagosurit 3 në këmbë. Krimi që tronditi kryeqendrën e Veriut bëri që në Shkodër të zbarkojnë drejtues të lartë të policisë së shtetit. Drejtori për krimet e rënda në policinë e shtetit Niko Ibrahimi dhe këshilltari i ministrit së bashku me pjesëtarë të task force-s në policinë e shtetit, që prej mesditës së dieshme kanë qenë në drejtorinë e policisë së Shkodrës me qëllim zbardhjen e ngjarjes. Ndërkohë që po verifikohen edhe dëshmitë si dhe provat janë mbledhur në vendin e krimit. Pas vrasjes, dy autorët e atentatit u larguan me një motor në drejtim të lagjes Kiras, ku i kanë vënë flakën mjetit duke humbur edhe gjurmët.